Prokuroria e posaçme ka komunikuar zyrtarisë Sonila Qatos akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me tenderin për rrugën Kardhiç-Delvin. Kjo akuzë është ngritur pas dyshimeve për shpërdorim detyre që Qato ka kryer në kohën kur drejtonte autoritetin rrugor shqiptar. Sonila Qato është paraqitur në fillim të muajit tetor në SPAK për të dhënë deklarime për kallëzimin që ka bërë një kompani ndërtimi dhe kontrolli i lartë i shtetit për abuzime me tenderin e rrugës Kardhiç-Delvin. Ish drejtoresha e RSH-s që ndroi për më shumë se 2 orë përballë prokurorëve së bashku me avokatin e saj Vladimir Meçe. Në daljen nga organi i akuzës më 3 tetor, Sonila Qato u shpreh se ishte pyetur si person në dieni në lidhje me tenderin e bujshëm, për të cilin pati shumë akuza. Kontrolli i lartë i shtetit pas auditit të bërë kërkoi që të kryej një hetim më i thelluar nga ana e SPAK, pasi ka dyshime se është abuzuar me vlerën 5 milion euro me tenderin e rrugës Kardhiç-Delvin. Kallëzimi tjetër për Sonila Qadon, e cila ka mbajtur dhe postin e ministres së shtetit për mbrojtjen dhe sipërmarrjen, ishte bërë nga një kompani ndërtimi e cila pretendonte se ishte skualifikuar nga gara për tenderin në mënyrë të padrejtë në shkelje të ligjit. Në vitin 2019 në garë morën pjesë 6 kompani dhe ofertat e paraqitura prej tyre ishin nga 15 deri në 19 milion euro. RSH-n atë kohë skualifikoi 5 ofertat më të ulta me pretendimin se nuk përmbushnin kriteret teknike, duke shpallur fituese ofertën më të lartë, përkatësisht atë të një kompanie italiane, pas së cilës qëndronte një kompani shqiptare.